Ndoqët këtë material me zhvillimet më kryesore të javës dhe imi në studio në transmitim të drejt për drejt në intervjistën e parë, në pjesën e parë të emisionit kjo javë në mua në studio, si që anunqova, është deputeti Partisë Demokratike, kreu këshillit kombëtar të Partisë Demokratike, zoti Edi Paloka. Zoti Paloka, përshëndetje, mirë se erdhët në studio, në një kohë relativisht të shkurë të bashkë, por gjithmonë me shumë gjëra për të folur. Faleminderit që pranoat ftesën. Faleminderit për ftesën. Në fakt kemi një sër çështjesh për diskutuar, por do duhet ta nisja nga marrëveshja e opozitës, Partia Demokratike, Partia e Lirisë, një marrëveshje që është nënshkruar mes dy liderëve. Ju gjithmonë jeni shprehur për marrëdhënie shumë të mira mes Partisë Demokratike dhe Partisë Lirisë, që eci në sinkron me njëra tjetrën, po kështu edhe vetë Berisha me Metën. Si e patë në nënshkrimin, u finalizua, çëndjesi patët pas 13 vitesh ndodh përsëri një gjetje? Jo, ne kemi qenë në aliancë në fakt me LSI-n edhe në zgjedhjet e fundit, por marrëveshjet në shkruar ose bashkëpunimi me Meta Berisha është vërtet në mbas asaj kohe që thatë ju. Dhe si që thamë vetë protagonistët e këti në shkrimi, sërë kanë bashkëpunuar ata të dy e kanë quar koalicionin fitore. Ky është qëllimi edhe i kësaj marrëveshjeje, pra pavarësisht sepse kam lexuar dhe opinione kritike dhe pak kënaqësira që sigurisht pjesa më e madhe janë pak kënaqur sepse e shohin si rrezik në fakt të lloj bashkëpunimi. Nga vin këto pak kënaqësi. Mund të ketë edhe pak kënaqësira të tjera edhe brenda këtyre grupimeve. Po. Pra le të themi asaj pjesës tjetër të deputetëve të Partisë Demokratike, por kam frikë se edhe një pjesë e tyre shef pikërisht me këtë sy, duket absurde që deputetë Partisë Demokratike mos pëlqejnë fitoren e Partisë Demokratike, por ja që për disa prej tyre me sa duket mbetet e tillë. Edhe një herë përsëris, siç thanë protagonistët, ka një qëllim primar, kryesor, kjo marrëveshje, ky koalicion është përmbysja e një regjimi që tashmë sundon mbi gjithçka, ka në dorë gjithçka, Rama në një anë dhe Erjon Veliaj, si le të themi një figurë politike e renditur mbase e dytë në Partinë Socialiste që drejton Bashkinë e Tiranës prej vitesh, kanë praktikisht në dorë gjithë pushtetet, kontrollojnë gjithçka dhe reagimi i njerëzve, reagimi popullor ndaj këtyre dy figurave, të paktën ai që perceptohet normalisht dhe jo ai që ka dalë në rezultatet e zgjedhjeve, sepse tashmë dihet që zgjedhjet janë manipuluar, janë bler, mos përsëris çfarë është thënë, janë figurat praktikisht më negative, më të papëlqyer në opinionin publik. Pra, po ta shohësh në një pamje të parë, duket sikur përballja do jetë e lehtë, pra janë figura që urrehen, do thoja, nga shqiptarët praktikisht, por nuk është aq e lehtë, është e domosdoshme, jo vetëm bashkimi në një koalicion me Partinë e Lirisë, por me të gjitha partitë e tjera opozitare, me të gjitha ta grupime apo individ që kanë të njëjtin synim, që është hapi, mbase zgjedhjet lokale kanë specifikat e veta, por do të jenë hapi i parë dhe për rrëzimin e kësaj qeverie dhe këtij regjimi tashmë që siç thash kontrollon gjithçka.